Çdo vit që kalon, fermerët e zonës më të madhe të kultivimit të grurit në fushat e Myzeqes reduktojnë ndjeshëm sipërfaqet e mbjella me këto kulturë bujqësore në qarkun Fier. Sipas të dhënave nga Agjencia e Ekstensionit Bujqësor dhe ekspertëve agronom të këtij qarku, interesimi për kultivimin e grurit është në rënje të vazhdueshme. Vetëm këtë vit, në qarkun e Fierit janë mbjellë 8.954 hektar me grur, rreth 2.000 hektar më pak se vitin 2024, ku raportuan 11.058 hektar të mbjella. Sipas specialistëve të bujqësisë, ky reduktim vjen si pasojë e rënies së çmimit të grurit në tregun vendas, konkurrencës së fortë nga gruri importuar, kryesisht nga Serbia, Greqia, Rusia, Kanadaja e të tjerë, si dhe mungesës së mbështetjes efektive për fermerët vendas. Ndërkohë, prej disa ditësh ka nisur korrja e grurit në parcelat e fermerëve të fushës së Myzeqes. Kamera e televizionit Apolloni ishte pranë fermerëve, të cilët u shprehen jashtë kamerës të pakënaqur me rendimentin e këtij viti. Ata theksuan se një pjesë e farave nuk janë cilësore. Kushtet klimatike nuk ishin të favorshme dhe mungesa e subvencioneve ka bërë gjithnjë më të vështirë këtë sektor. Gruri nuk përbën më prioritet për shumë prej tyre, pasi konkurohet fort nga gruri i importit dhe për shkak të rritjes së kostove të prodhimit. Reduktimi i sipërfaqes së mbjellë me grur është një tregues i qartë i krizës së heshtur që po kalon bujqësia vendase. Shpenzimet nga mbjellja deri në korrje shpesh nuk përkthehen në fitime për fermerin, por në humbje, çka e detyron atë të orientohet drejt kulturave më të leverditshme. Nga ana tjetër, sipas të dhënave të drejtorisë së bujqësisë në qarkun Fier, është vërejtur një rritje e interesimit për kultivimin e perimeve në sera, një trend që po fiton terren si alternativë ndaj grurit për shkak të tregut më të qëndrueshëm dhe të ardhurave më të sigurta.